një mithënje, libri shkruar nga Hoxh Jakub Asipi, botuar nga Furkan Print në Shkup, një mishërimi të kuptuarit të thellë të realitetit të kohës, vendit, mentalitetit të popullit, rrethanave lokale, rajonale dhe ndërkombëtare, por nga ana tjetër flitet për të kuptuarit të shëndosh të islamit dhe burimeve të të drejtës islame dhe të moralit, një përpjekje për të shpjeguar realitetin dhe fenomenit e ndryshme, me anë të thënieve të veçanta dhe tërheqëse. Mësoni më shumë rreth këtij libri. Bëjeni tuaj duke porositur tani në faqen ton free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.